Qendra Fluent përveç trajnimeve të ndryshme organizon edhe kurse të gjuhëve të huaja për të gjitha moshat. Aspektet pse është i rëndësishëm mësimi i gjuhëve të huaja janë më mira, por në radhë të parë, duke mësuar një gjuhë të huaj, ne pasurojmë dijet tona, njohim një kulturë ndryshe, bëhemi të barabartë mes shumë të tjerëve. Janë të ndryshme gjuhët e huaja të cilat mësohen tek ne, filluar nga gjuha angleze, gjuha gjermane, gjuha maqedonase, turke, tashmë italiane, daneze, madje kohët e fundit edhe ajo slovake. Arsyet e mësimit të gjuhës huaj në qendrën tonë janë të nduar-nduarta, ndërkohë që shumica e kandidatëve të cilët vinë tek ne për të mësuar gjuhët e huaja janë të moshave të ndryshme, shpeshherë në formë batute ne e themi nga mosha 6 deri në 66 vjeçare. Dihet botërisht se fëmijët mund të përvetësojnë gjuhët e huaja më lehtë se të moshuarit, por kjo nuk do të thotë që personat e moshës madhore të heqin dorë nga mësimi i gjuhëve të huaja. Për fëmijët është më e lehtë që të mësojnë një gjuhë të huaj, edhe atë ai mund të mësojë dy gjuhë të huaja për një kohë, edhe atë mund ta mësojë vetëm duke dëgjuar. Mirë po, për të rriturit është shumë e vështirë për të mësuar një gjuhë të huaj, ati nevojitet një kohë të gjatë, dhe duke ai duhet të ketë parasysh durimin, pastaj duke marrë parasysh edhe obligimet që i ka, ai nuk mund të arritë që të mësojë një gjuhë të huaj në kohë. Gjuha angleze mbetet e dëshiruar dhe atraktive për ta mësuar. Fëmijët tanë janë në trend me këtë gjuhë dhe mësimit të saj i kushtojnë një kujdes të posaçëm. Për mua është shumë e rëndësishme të mësojmë një gjuhë të huaj, sepse në këtë kohë jemi mbledhur këtu krejt moshëtarët tonë që të mësojmë gjuhë të huajën anglishtën. Sepse krejt kompjuterët apo librat, disa libra mund të jenë në gjuhë angleze. Janë të pafund të rinjët e të rejat në mbarë botën, të cilët përmes anglishtës komunikojnë në rjetet sociale apo gjatë shkëmbimit të eksperiencave shkollore. Gjuha sjell komunikimin, hap një dritare më shumë në jetën tuaj.